plot humor, Martesa me kushte, komedi nga Dario Fo, erdhi premier për publiku në teatrin e Durrësit gjatë gjithë fundjavës. Me regjitë Altin Basha dhe interpretim të Olta Daku dhe Gazmend Gjoka, komedia prezentohet për publiku në 26, 27 dhe 28 prill. Një grua është gënyer nga tradhëtit e vazhdueshme të bashkëshorti dhe një burr i cili mendon se martesa me kushte është një domosdoshmëri për kohën tonë. Është kjo epiqendra e kësaj komedie. Shfaqja jep sfondin e jetës bashkëshortore ku institucioni shekullor i martesës vihet në një mikrochip komik. Është historia një çifti që lufton me konceptin e marrëdhënieve të hapura, një temë po kaq e rëndësishme sa kur u shkrua dhe për herë të parë drama. Art dashës si Dursak i priti plot humor, skenat me mesazhe për dashurin, besimin dhe pritshmërinë e një raporti në çift, që risolli në vëmendje fuqinë e teatrit për t'u argëtuar, ndriçuar dhe provokuar përmes bisedave kumpëtimplota rreth ambicieve të ndryshme të jetës njerëzore. Në këtë premier shfaqi interes rregullimi i nga Durrësi për të vijuar më pas në qytete të tjera të vendit.